Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, gëzuar festën e nënave, dashuria për nënën në kohën e Covidit. Dita e nënës bie këtë të dielën, 10 majit të këtij viti. Dhe nëse nuk duket se mund të gjeni fjalët e duhura për të shprehur se sa e doni nënën tuaj, i hapni asaj zemrën. Ajo është në punë 364 ditët e tjera të vitit. Kështu që kur afrohet pikërisht kjo e djela speciale, kushtojni në nësuaj respekt në duar. Jo vetëm me dhuratat më të mira, me tufët më të bukura të lulave, por me praninë dhe fjalët tuaja që të tregoni se sa shumë interesojni për të. Uroj që mamaja ime të ishte akoma këtu, dhe unë të kisha mundësi të shoja të diku jashtë, për një darkë për të djelen. Por ajo nuk është mes nesh. Ajo në shenë nga diku lartë. Ajo në shenë për e aty dhe si kur pyet. Nëse e vërtet jam bërë djali mbarë dhe tani që kam bushur e kaluar 50. Origina e titës së nënës, si që dim, ndodhi në fillim të viteve 1900. Një grua me emrin Anna Jarvis filloi një fushat për një fest zyrtare për të nderuar nënat në vitin 1905, vitin kur vdiq vet nana e saj. Festimi i parë në shkallë më të gjerë i festës u mbajt në vitin 1908, kur Jervis mbajti një memorial publik për nënën e saj në vendlinjen e saj në Crafton, në Virginia Perëndimore. Gjatë viteve të ardhme, Jervis u përpoq që festa të njihej zyrtarisht, dhe ajo festoi gjithnjë e më shumë në gjithnjë e më shumë shtetet të tjera të Shtetet Bashkuara. Më në fund, në vitin 1914, presidenti Woodrow Wilson në shkroi një shpallje duke bërë ditën e nënës një festë zyrtare për të festuar të dielën e 2 të majit. Kështu, Anna Jarvis e vendosi këtë ditë, ditën e nënës në kalendar, si një ditë të përkushtuar për të shprehur dashuri dhe mirënjohje për nënat, duke pranuar sakrificat që gratë bëjnë për rritje në fëmijëve të tyre. Por, për shumë Amerikanë, kjo ditë e nënave e kësaj të diele ka dhe një problem. Problemi është se kësaj herë në ditën e nënës, shumica e restoranteve ose nuk do t'jenë ende të hapura, edhe nëse do të funksionojnë sipas kuzimeve të reja në disa shtete, do të ketë kufizime. Në fakt, restorantet i sigurojnë fitimet e tyre më të mëdha të vitit, zakonisht pikërisht në ditën e nënës. Por këtë të diel, pandemia e Covidit, e cila tashmë ka rrafshuar disa festa me radhë, si Shën Patrikun, Pashkën, 1 Majin, Ramazanin, do shuaj edhe gëzimin një tjetër feste. Fest që për shumë njerëz përfshirë dhe mua është më e rëndësishme nga gjitha festat, ditën e nanës. Ndaj edhe tani, edhe për entuziastët e zjarrit të distancimit social, kërkesa për të mbledhur, për të sheshuar rregullat dhe jo kurmën, për të tejkaluar masat aktuale të angazhimit do të jetë mjaft e fortë. Duhet them, edhe nëse moti është i bukur, ne mund të uleshim jashtë rreth 2 metra larg apo jo. Madje edhe dhuratat mund të vendosim në një dhomë për 3 ditë përpara në shtëpisa të ngordhë të virusit. Bota kishin nën. Po për familjet shqiptare në diasporë që jetojnë larg nënave dhe gjysheve, ose i kanë në vendlinje, mbeten me të vetmen zgjidhje të thjeshtë. Një bisedë me video, me Zoom, me Viber apo me Skype. Dërsa për ata që e kanë anën, jo aq larg, por jo në shtëpi, shtrojnë edhe disa pyetje të tjera sfiduese. A duhet bëni gati të shkoni drejt për takuar nënën tuaj? A do të aprisni nënën tuaj të vizitonte në shtëpi? A do të takojni me të në ndonjë restorant? Çfarë duhet bëjmë? Sa do e vështirë të jenë gjitha këto për ju? Ka një përgjigje të thjeshtë. Mos i bëni këto veprime. Udhëtimi dhe pasiguria do ta bëjnë këtë ditë jo vetëm shqetësuese, por madje edhe për 2 javë më vonë, në çdo të shtitje, në çdo kohë, në çdo dhimbje të përjetuar nga kushdo në familje, do shkaktonte një dyshim dhe panik nga shqetësimi se mos i ndodhë gjë nënës. Nuk ja vlen pra. Të rrezikojmë thjesht për një vizitë, sado e vogël apo e madhe në shpirt, që të ekspozojmë nënën në këtë virus vrasës të Covidit të 19. Për më tepër që kemi edhe programin Zoom në dorë, të cilin
patëm nga ti një 2 muaj ko për të mësuar, dhe nëse se keni mësuar, fëmijët e kanë mësuar, pasi mësuesit po e përdorin atë për mësim çdo ditë. Tani, që edhe pse dinim që dita e nënës po vinte, besoj që ndoshta dhe ju jeni gati për të, apo jo. Okej, pra, festa është gati, dhe ne dim se si në duken familjet apo shtëpit tona në video, muret me ratet të librat të këtë gjithë, në të vërtet. Programi Zoom dhe konkurentet e ti kanë bërë një punë të madhe pas kaosit teknik të fillimit, duke përfunduar dhe me vështirësitë e kuptimit të sjelljes në këto video, pasi askush nuk e di me të vërtet se kur për shkakun duhet largohet nga një videokonferencë, pa u dukur i pasjellshëm për të gjithë ata që janë aty. Por kjo festë është për nënën, për mamën, me nënën në qendër të gjithë. Më vonë, kur rrethi pjesëmarrësve në Zoom, të zoklohet atyre do të rifillojnë po ato gjëra që ndodhin zakonisht atyre ku mblidheshin të gjithë familja herën e fundit, me mërit e vogla nga tresat, keqkuptime dhe me diçka speciale e kësaj here, me bisedat private, me ankesat atyre që ankohen për ekonominë dhe karantina. Kjo për ata, ku restorantet janë të mbyllur, po edhe në shtetet ku janë të hapura, restorantet dhe sallat e ngrënies, ekziston problemi të distancimit social. A mund të imagjinoni vetëm të javë të shkoni në një restorant ku lejohet të ketë vetëm 20% ose 50% të vendeve të kapacitetit të zënë? Në shumë shtete restorantet do të jenë të mbyllura këtë ditë, duke shtuar dhimbjen e mprehta dhe dilemën ekonomike të mbijetesës së pronarëve e të bizneseve të tyre në të gjithë Amerikën, dhe të atyre bizneseve apo businessmenve të vegjël shqiptar që janë përgjithsisht pronar e punojnë në restorantesh familjare. Për disa restorante që do mbesin të mbyllur gjatë festës së diele, mungesa e kësaj feste do të jetë si goshta e fundit në arkivoljen e biznesit të tyre, larg qoftë. Por megjithatë këtë vit për të festuar ditën e nënës, ju ende mund të mbështesni edhe restorantin tuaj të preferuar, duke porositur prej tyre dhe duke sjell ushqimin e tyre që ju pëlqen në shtëpinë tuaj. E kjo përsëri do të nderonte prapë nënën tuaj. Gjithashtu insistoni që pastrimin e rrëmujës, kur përfundoi dreka apo targa, nëna nuk duhet ta prek me dorë ditën e nënës. Në përgjithësi, kjo është dita më e hidhur e nënës që kemi pasur në Amerikë, edhe kur me miliona veta po luftojnë financiarisht. Megjithatë, bërja një vakti të plot nga një restorant, blerja për ta sjellë në shtëpi për të ushqyer të gjithë është një mundësi për shumë njerëz. Po me rreth 70,000 më shumë vdekje për shkak të Covidit, kjo ditë e nënës do të jetë dita më e vështirë për shumë familje. Por le të kalojmë tek festa. Kjo është e thjesht, porositni ushqime të më të mira për nënën, për ju, për gruan, fëmijët, motrat tuaj dhe tër familjen e gjerë. Prindrit duan të vëzhgojnë fëmijët e tyre dhe niprit e mbesat të rriten. Gëzimi për të parë të gjithë të dashurit bashkë në një vakt të mirë, madje edhe në video, është diçka shumë më e mirë se sa vetë konsumi thjesht i një vakti. Kjo shton tani një pyetje me të vërtet vështirë. Do kemi një shans për të biseduar me nënën nesër. Ajo do t'ju kuptoj ajo? Pasi një nën e kupton atë që nuk i thot fëmija i saj. Po për një nëna për një gjyshet më shukër që jeton vetëm, apo në një institucion të kujdesit afatgjatë, si bërë. Amerika ka 1.600 shtëpi pleqë që kujdesen për 1.3 milion banor, rrëdhe 70% e banorve janë këra. Kjo për shkak se gratë jetojnë 4 ose 5 vjetë më gjatë se sa burët, ku po thuese në çdo shoqëri duke krijuar edhe ekuilibrin aty. Dhe si që është dokumentuar mirë javët e fundi, shtëpit e pleqve janë pikat më të nxehta të transmetimit të Covidit. Së paku 90 shtëpi pleqë ka një rast, që zakonisht në kupton shumë më tepër se një rast. Gjërsimet e fundit e vendosin numrin e vdekjeve në shtëpit e pleqve nga Covidin në 17,000, një numër që sigurisht do të rritet. Guvernatori New Jersey njoftoi kohët e fundit sa rreth gjysma e vdekjeve në gjithë shtetin e tij kishin bërë në shtëpitë e pleqve. Një situatë që tani e ka bërë që punonjësit të kenë frikë se mos u murin,
dhe i kanë daluar dhe të dashurit e të moshuarit që t'i vizitojnë ata. Dhe në Shtetet e Bashkuara, ky zbatim rregullor e mbrojtjes ndoshta nuk është aq i fortë me gjithë tragjedinë që ndodhi. Do të ketë një karikë poshtë në tryezë. Miliona amerikanë kanë nëna në shtëpi të tyre. Nënat e tyre janë në rrezik të ekspozohen ndaj COVID-19. Njerëzit me siguri nuk do të jenë në gjendje të vizitojnë nënën apo gjyshen, sepse ajo është në shtëpi të pleqë. E kjo është e dhimbshme. Ka vetëm kaq shumë skenar shqetësues që po luhen tani nëpër botë, që nga punonjësit e kujdesit shëndetësor që janë rrezik deri tek papunësia dhe një epokë e re varfërie që po godet vendin deri aty sa disa njerëz thjesht që janë duke u çmendur nga ky distancim social. Por ka mënyra për të festuar ditën e nënës edhe këtë vit. Nuk duhet të harroni. Mos u distancioni nga kjo fest. Nderoni nënën tuaj sa ta keni gjallë. Nderoni dhe nënat e tjera që kanë zënë vend veçantë në jetën tuaj. Kur do të shkruhet përfundimisht historia e pandemisë së Covidit, mos respektimi i vazhdueshëm e mizor për të moshuarit do të përmendet si një shembull tronditës që njerëzimi. Kur isha fëmijë, unë kisha 500 lekë të vjetra shqiptare që babai më dha për ditëlindje. E vetë një gjë që doja të bëja se fëmijë, ishte t'i çoja mamin dhe babin të lokali hapur, Volga, të park Volga. Ty ku dëgjohin muzika, me saksofon, dhe ndjeje era e detit. Të shkuam aty, ulëm të gjithë. Nëna ime nuk donte që unë shpenzoja paratë e mia, por ajo buzqeshi. Kur unë pagova darkën atë ditë, dhe ishe një fëmijë 10 vjeçar. Unë do doja shumë që ta kisha mamën time në këtë të djelë, dhe do bëja gjithçka që ta bënte atë të buzqeshën. Po s'mundem do. Ajo vetëm më buzqesh nga lartë. Dita e nënës është zakonisht një ditë festimi e gëzueshme, po për ata që kanë humbur nënat të tyre, e diela e dytë e majit mund të jetë mjaft e dhimbshme. Është me rëndësi mbani mend që nuk jeni vetëm në të ndjenjë, edhe mendjet e ndritura që kanë përjetuar të gjitha humbjet të ngjashme dhe kanë lënë me thënë me fjalë gjendjen në të cilën ndoshta edhe ju po ndjeheni tani, sepse në fund të fundit nuk ka asnjë arsye të ndalosh të festosh të gjitha mënyrat e bukura, atë që të ka dhënë jetën, ajo që i ka dhënë formë jetës suaj. Dashuria e nëne na ndikon në mënyrë të jashtëzakonshme gjithmonë, duke na udhëhequr dhe duke na mbrojtur edhe në një kohë pasi ajo të mos jetë aty më prezente. Nga ballafaqimi me pikëllimin e derit, reflektimi i kujtimeve të bukura që kemi ndarë së bashku, do të paraqesin llojin e lidhjes pathyeshme që një individ, një person, mund të ketë vetëm me nënën e tij. Ndaj në këtë ditë të nënës, kujtoni nënën tuaj të ndjerë, dhe ajo do t'ju bëjë të ndjeheni më afër asaj, edhe pse nuk është në këtu. Ndaj dhe unë do të desha të nderoj nënën time dhe çdo nën, si gruan dhe fëmijët e mi, që kanë përgatitur dhurata të fsheta për nënën e tyre. Mund të ketë ndoshta aty diçka virtuale, se ajo që vajza ime e vogël çoi mësuesës së saj me Zoom për fest, një vizatim me një çokoladë natyrisht virtuale. Sidoqoftë, edhe me një dhuratë fëmije, ja vlen nderimi dhe respekti për nënën. Pasi nënat janë si zanka, si tutkalli, edhe kur si janë më e si shihni, ende e mbajnë familjen të lidhur, tokë, së bashku. Gëzuar pra, ditën e nënës. Gëzuar.